Mos u dorzo, ka mundësi të biesh në gjunah pas gjunahut. Pendohesh, pra bie në gjunah, pastaj pendohesh dhe pra bie në gjunah, derisa mendon se s'ka më kthim. Fillon ta përshkruash veten me të gjitha cilësitë. I dopt, i nënçmuar, nuk do të ndryshoj, nuk mundem. Mirë për ty, nëse ju dorëzohesh këtyre mendimeve. Allahu thot, ai, djalli ju frikson me skamje, varfëri dhe ju urdhëron të bëni vepra të pamoralshme. Kurse ti rikujtoje se kurse Allahu ju premton faljen dhe mirësinë e tij, Allahu është mirëbërës i madh dhe i gjithdijshëm. Mirë për ty nëse ngre flamurin e dorëzimit. Thuaj, o Zot, e meditova zjarrin dhe e gjeta se nuk e dogji Ibrahimin a.s. dhe detin nuk e fundosi Musain a.s. dhe fëmijën që e hodhi nëna vet në det dhe arriti deri te mbreti, dhe tjetrin që e hodhën vëllezërit në fund të pusit dhe pastaj shpëtoi, e më vonë u burgos e pastaj u bë edhe ministër. A nuk marrin mësim nga ajo që kaloi? Se e tërë bota nëse mblidhen të dëmtojnë me diçka, nuk kanë mundësi të bëjnë më tepër se atë që e ka caktuar Allahu për ty. Dhe nëse mblidhen të gjithë të bëjnë dobi, nuk kanë mundësi të bëjnë asgjë më tepër se atë që e ka caktuar Allahu për ty. Prandaj përmirësojini qëllimet tuaja, se sipas tyre do të shpërbleheni. Dijeni se mbi njeriu është shkruar pikëllimi vetëm sa ditë kur i është larguar lutjeve. Prandaj thuaj, o Zot. 3 porosit madhështore. E para, nëse nëna jote ende është gjallë, përkujdesu për të fort dhe fut gëzim në zemrën e saj. Pasha Allahun, prej veprave më madhështore që të afron ka Allahu, dhe një ndër shkaqet më kryesore të arritjes së suksesit është futja e gëzimit në zemrën e prindërve, e në veçanti në zemrën e nënës. Nëse me atë e synon fytyrën e Allahut dhe jo për diçka tjetër, por atë e bën vetëm se për hir të porosisë së tij, atëherë futja e gëzimit në zemrën e nënës do të jetë një ndër shkaqet më kryesore të suksesit tënd. Porosia e dytë. Mos e lejo të kaloj ditë dhe ti të mos ja lëshosh syt mushafit, edhe nëse lexon vetëm se një pjesë të ajetit, nga sa ajo pjesë lë gjurmë në jetën e zemrës. Dhe porosia e tretë. Nëse do që të shtohet turpi nga Allahu, mos e lejo veten të arrish një mëngjes, e ti të mos jesh ngritur natën për Allah, edhe nëse vetëm se me 3 rekate. Drejtohu ka kibla dhe fali 3 rekate, me vetë dëshirë, mos të detyroj askush. Allahu do t'i bëj thesar tëndin në dynja, në varr dhe në ahiret. Allahu i madhruar thot, në një pjesë të natës bëj sejdë atij dhe natën falju gjatë atij. Zbute zemrën tënde. Turpi yt nga Allahu vjen sipas sasisë së diturisë që e ke për Allahun. Ka njerëz në përburgje, mirë po ata janë të lumtur. Ka nga njerëzit që nuk kanë hyrë asnjëherë në burg, mirë po janë nga fatkeqët. Ka mundësi të gjesh vështirësi në kryerjen e disa veprave të mira, mirë po rikujtoje se ti e synon kënaqësinë e Allahut. Zemra jote në bazë është krijuar e pastër, mirë po gjunahet atë e kanë nxirr. Të devotshmit zemrat i kanë të mbushura me dashurinë e Allahut, nuk ka vend në to për të tjerët. O ju të lënduar nga gjunahet, ilaçi juaj është në lënjen e tyre. O ti, i cili bën gjunahe dhe nuk pendohesh, sa gjunahe tu kanë shënuar? Ti ndoshta e ke shijuar kënaqësinë e gjunahut, mirë po a e ke shijuar ëmbëlsinë e të qarit në sejdë?
Vdekja nuk është larg lagjës ku ti banon. Vizitoj varrezat që të shohësh shtëpinë që të pret. Sa nga ata që janë përkujdesur të t'u bojnë pasuri, u erdhi vdekja dhe u ndërpreu shpresat. Me vete nuk i morën as fëmijët e as pasuritë. Çdo orë që kalon më nuk kthehet. Bëhu i kujdesshëm që çdo orë e jotja të përmbajë në vete adhurim. Do ta njohësh vlerën e kohës së humbur, atëherë kur do ta shohësh xhehenemin. Ai do të thotë: "Ah, sikur të kisha bërë diçka të mirë për jetën time." Zemra ime është e bardhë. Çuditë me atë njeri, të cilit kur i thua pse nuk falesh, të përgjigjet: "Zemra ime është e bardhë dhe Allahu do të na marrë në llogari për nga ajo se sa zemrat tona janë të bardha." Ky lloj njerëzve është i mirë. Shejtani tallet me ta dhe i bind se janë pronar të zemrave të bardha. Sa është e logjikshme që njeriu i cili e lë shtyllën e dytë nga shtyllat e Islamit të posedojë zemër të bardhë? A nuk e di ky njeri se shkaku i parë i hyrjes në xhehenem ditën e Kiametit është lënia e namazit? A nuk e di ky njeri se të tjerët si ai, se shumica e dietarëve thonë se lënësi i namazit nuk do të nuhas erën e xhenetit dhe do të jetë përgjithmonë me jo besimtarët në zjarr? A nuk e di ky njeri se gjëja e parë për të cilën do të llogaritet është namazi i tij? Plot nga njerëzit e kanë lënë pasdore çështjen e namazit dhe shejtani tallet me ta, duke i bindur se ata janë nga të devotshmit dhe se zemrat e tyre janë më të bardha se qumshti. O ti lënës i namazit, je i kujdesshëm dhe falu. Falu, para se trupin tënd ta hanë krimbat, fytyrën dhe lëkunën tënde ta djeg zjarri i xhehenemit. Zoti im, unë po ngulfatem. Zoti im, unë po ngulfatem. Kjo nuk po vjen si pasojë ndonjë lidhjeje emocionale që nuk pata sukses të arri, e as si pasojë shokëve që më lanë të vetëm, e as si pasojë ndonjë brengje që më ngulfat vështirësia e saj. Po ngulfatem vetëm se për hir tëndin, o krijuesi im. Po ngulfatem se e humba kënaqësinë e lotëve që rridhnin për hir tëndin. Po ngulfatem nga mungesa e fuqisë të përulem në namazin tim. Po ngulfatem nga se e braktisa Kur'anin me ditë pa arsye. Po ngulfatem dhe po shpresoj te ti, o Zoti im, të largosh nga unë këtë problem dhe të më udhëzosh në rrugën e drejtë, rrugën tënde, o Zoti im.